është një makinë shumë e mirë, por po bën pak shtrenjtë. Ama prodhon me kapacitet deri në 500 copë në minutë. Është eko, nuk shpenzon shumë dhe nuk prishet edhe aq kollaj. Vende kisha bler. Pastaj, do të punsoja disa njerëz, do të mbillja perime, do ishin të gjitha bio dhe do t'i bëja disa reklama shumë të mira. Ndoshta do t'a ndërroja dhe logon. Dhe në fund, do kisha bërë një... Mos humni kohë duke folur. E janë në bankën që ju kupton. Me kredi për biznese nga ProCredit Bank, idet tuaja për biznes mund të realizohen shumë shpejt se mendoni. Partneri juaj për biznes. ProCredit Bank, bank për të gjithë.